non spechi. Non di saper fare. Guai, andà. Lights out. Mi spiace. E questo ci... Non siete in 2 secondi, vi prendiamo, mi sa. Ya sei preso! Un tash dhe një 10 minuta dhe vi për nisu, si e thot ati ta. Si mon beta thot ishë ashtu? Ah, për më sinu kërë ku bomba për këtë pëtë dhërë që këtë? Para të rejni i ka kres. Bomba në finisho? Jam të oqë ma. Au, prap një një nëk. Te që ishte? Te për kike gjatë. Aja, sënë shkëtë. Brava no? Il tuo è un pistol, chi? Fa string. Fa due manette. Benjale. Benjale. Oh, ne ha benjale, no, ne ha buono. Se guvi un pin al duro. Brava, tutti. Nerve sim bravo, chi c'è? Prego. No, te chiede in giaia. Buon team wipe. No. Chris, this isn't the arm and snatcher. No. Don't worry, you'll make it. He shot one, he shot ten out. C'è Govigno. Per fond hegno. Shofen un një një, mirë, të di një reni nga qa gjithë të di mirë. Eko. Brava, një një buvë. A, një një pa shilë këto për jatë. Brava. Si që tri atë unë grenjë qëto, babo. Heni më rende. Në mund të mund të më gjallisht në të kjerë. Në shkosh, shkosh, shkosh. Dhe fitoj luën. Uaj, nalëta! A unë nuk e bona, dhe në gjallit. That's a win, non me t'killa, that's a win! Hajde, Bob! That's a win!